Është mbetë në politikë Kosovës pa orë me himra në parlament. Ju kujtohet kryetari i parlamentit pa thonë që s'ka më fut kur policë më. Sot jam thonë e këtu. Sot jo që patë, për nuk dyja ka mbetë në politikë pa fut. Dhe në qofë se ju i theni që kjo e demokraci, dhe në ju në qofë se i theni që to më mojë seancën, dhe këtë mënyrë me prunë këtë qeveri dhe këtë koalicion vetën, këtë gjendje, me atë fotografi, unë e veç një gjomë me thonë, shëqyra zëtë që si jam likurën dhe në këmishën e tyre. Më ullë një qeveri e vendit vetë, në vendin e vetë, me një rrëthim 10 feshtë, edhe me thonë hajde se po mojmë seancë parlamentare se kur gjithë po ndodhë, kjo ndodhë veç të këta, dhe de ku këta kanë qitë kështu, këto më mirë kanë pa vetë që të darë të vësot, mi e keqë përsi, po thëmë për vendin dhe për ata që i kemi posët në këtë gjendje. Dhe ata që tere para kësaj sonë të thoni që këtu s'ka krizë, këto është dëgjën regullë, besoj që kjo fotografi që i posët të mas mirë se në qëfar gjendje ka orë vendi dhe qëfar gjendje ka orë këtë policien të qeverisë. Edhe në qëfar mënyrë ata dojnë me drejtu shtetin dhe mi mbajt sansët për në metarë. Cilë do t'jenë hapat e me të vjeshën të opozitë? Ska këtu hapo Kosovë, nuk dhjem pëse përklasim me hapa. Këtë hapë është të vetë një hapë për këtë vend. Këta du të më kuptu që këtë ka krizë politike. Këta du të më kuptu që du të më reflektu. Këta nuk mujnë pëse janë për shtetë musilë me mojnë dërtesë me parlamentet dhe qytetarë të këti vendit 2 milion njerëz pa pikë nevojë, dhe 12 natës, ja përshkem 8, ja përshkem 10, janë 12 dhe 12 ore, që ka i ofrojnë qytetarëve të Kosovës? Shtetë rrethim, ju e pasin që parlament. Në vend që të ndërprej sonzën, të kryon kushtet, reflektoj palet, tullet, bisedohet gjenë zhjithi, këta që ka bon, këta përde me ka dzu forcë. Ama me forcën e djemëve të pa, me policëve. Unë e di që mas fështirë se të kanë pasë ata policë aty, të rështumë, se në fundë fundet ata kanë për detyrë. Po unë ju bëj apel që ta, ata të gjenë rrugën të zbatimit detyrës, por një kosisht, ju bëj apel policëve. Mos bëhi instrument politik të këtyre individëve. Këta njerëz kanë mësu, këta kanë dëshmu që janë njerëz në lëqë. Si të mos të atëre drejtus. Këta historikisht 15 vjetë njerëz të vetë kanë në lëqë. Më dhe juve si polis kanë milonë që ashtu në rrugë. Mos interferani dhe prime politike se kjo në fundi këtu të dojnë zgjidhe politike, nuk ka zgjidhe policore. Djemë të takrinë të dyrën e tyre, po sa ma qetë. Dhe mos prekin deputetet. Përshë mirë me ndërhyjë dhe polici me prek deputetin. Ju e po pak disa prekime që fatmirë së shunarë. Natyresht ne hepë, nuk di që ka tam tjetër, përveç që mund vje kesh këtë gjendë. Për mua, kjo qeveri sonte ka ra. Kjo qeveri për mua sonte, unë nuk e dija që aje njëre se që shka njëse në punë të qeveritarë dhe kjo kryetari parlamentit. Po të isha vend në ty në sonte, unë kësha në dërheqe dhe shkojmë zgjedhje. Se kjo fotografi dhe kështu për shtetit madhë. Për këta ka ka marrën si shme Serbia, se qytetari Kosovës, se kjo opozitë e mire keqe që keqe është, atër ja po fshinë hajrë, unë si që me thot tjetër, veprime tjera, jenë ne kemi posë vazhdimisht transparente. Por, ne nuk do të lërgumë nga kërkesa tona drejta, me ullë, me bisedu, me gjithë gjithën, dhe mësë me në presejnë drama tila që në kanë fu dhe me ta. I fandesh shumë.